Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku habit me fjalët e tij, nëse hani banane çdo ditë, duhet ta dëgjoni këtë lajm. Ushqimet tropikale kanë shumë përfitime shëndetësore dhe njëkohësisht ju ndihmojnë në luftën kundër sëmundjeve të ndryshme. Për më tepër, banania është e pasur edhe me ushqyes të shumë duke përfshirë sukrozë, fruktozë, glukozë dhe njëkohësisht fibra. Prandaj banania vepron si një përforcues i fuqishëm natyror i energjisë. Një studim zbuloi se 2 banane munden që t'ju favorizojnë me energji të mjaftueshme për të përballuar një stërvitje plot 90 minutëshe. Sipas ekspertëve, kjo është edhe arsyeja pse banania është fruti i preferuar i shumë sportistëve. Përveç kësaj, kur e krahasojmë me një mollë, banania përmban 2 herë më shumë karbohidrate, 5 herë më shumë vitamina A dhe hekur, 4 herë më shumë proteina, 2 herë më shumë vitamina dhe minerale të tjera. Kuron ulçërat, bananet janë përdorur si mjete natyrore për të kuruar sëmundjet e zorrëve, zvogëlojnë irritimin dhe mbi aciditetin e zorrëve. Kuron anemin. Për shkak të niveleve të larta të hekurit, konsumimi i rregullt i bananes mund t'ju ndihmojë që të luftoni anemin. Hekuri gjithashtu stimulon edhe prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut dhe për këtë arsye rrit nivelin e hemoglobinës në gjak. Rregullojnë presionin e gjakut. Banania gjithashtu është e pasur edhe me kalium dhe njëkohësisht ajo është e ulët në natrium që e bën ato të përsosur për rregullimin e presionit të gjakut. Ndërkohë, nga ana tjetër, banania mundet që të konsiderohet si një frut i nënvlerësuar në krahasim me frutat e tjera egzotike, të cilat janë kthyer tashmë në një trend. Por përfitimet e këtij fruti janë me të vërtetë të shumta. Sipas ekspertëve, banania është mjaft e shijshme, ajo i jep trupit ton të gjitha ato gjërat e mira për të cilat ai ka nevojë dhe ato përmbajnë shumë vlera ushqimore, fibra, vitamina, ëmbëlsues natyral, si edhe njëkohësisht përmbajnë fruktozën dhe sukrozën. Sipas ekspertëve, këto janë arsyet përse ju duhet që të hani çdo ditë bananet. Gjëja më e mirë për bananet është se ato i gjen me një çmim mjaft të mirë. Banania është një nga frutat më të konsumuara në botë, më shumë se mollët dhe portokallet të marra së bashku. Këtu ju do të mësoni disa prej përfitimeve më të mëdha shëndetësore që do të merrni nga banania. Urthi, ndryshe njihet si djegja e stomakut, bananet kanë një efekt natyror antiacid dhe mund të të çlirojnë nga shqetësimet e shkaktuara nga aciditeti i lartë në stomak. Mjafton të hash vetëm një banane dhe menjëherë do të ndjesh lehtësim nga të gjitha simptomat e djegjes së stomakut. Ndërkohë, tensioni i gjakut do të mbahet nën kontroll duke qenë se banania është një frut i shkëlqyer i cili ndihmon zemrën tuaj që të jetë më e shëndetshme. Janë të pasura me potasium dhe kanë shumë pak sodium, një kombinim i përsosur për mbrojtjen nga infarkti dhe goditjet në tru. Burim energjie. Nëse ha 1 ose 2 banane para ushtrimeve në palestër, kështu do të përfitosh mjaftueshëm energji për mbi 1 orë stërvitje. Karbohidratet me bazë të ulët glicemie, vitaminat dhe njëkohësisht mineralet janë një mbështetje mjaft e madhe për trupin duke i dhënë atij forcë, ndërkohë që potasi ndihmon për të parandaluar ngërçet muskulare. Kundër anemisë.
Bananet janë një aleat i fuqishëm i pacientëve të cilët vuajnë nga anemia. Banania u jep atyre hekurin e nevojshëm të dietës që stimulon qelizat e kuqe të gjakut dhe prodhimin e hemoglobinës, por edhe shton furnizimin me gjak. Ulçëra. Ata që vuajnë nga ulçëra në stomak e dinë shumë mirë që duhet të rrinë larg disa ushqimeve. Mos u shqetësoni, banania nuk është një prej tyre. Mundet që t'i konsumoni pa problem, sepse nuk do t'ju shkaktojnë as edhe një shqetësim në stomak, duke i dhënë atij mburojën e nevojshme ndaj aciditetit dhe njëkohësisht ndaj irritimit. Fruti i lumturisë. Banania të shton njëkohësisht edhe humorin, si edhe mundet ju bëj të ndiheni të qetë, të lumtur dhe me humor më të mirë. Hani banane dhe kështu ju do të jeni të lumtur. Qetësuese nervash. Duhet të hash banane kur je me humor të keq apo i stresuar. Fruti magjik ndihmon në rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Vitamina B gjendet me shumicë tek banania, që qetëson sistemin tuaj nervor dhe i bën njerëzit të ndihen më të qetë dhe me humor. Kundër temperaturës së lartë. Ha një banane. Në saj të enzimave që përmban banania ul temperaturën e trupit, banania ofron mjaft përfitime të tjera për organizmin. Mos u mjafto me një apo dy. Mund t'i konsumoni ato gjatë gjithë ditës, kur ndihesh i uritur, ke nevojë për energji dhe për humor të mirë. Ushqimi i shëndetshëm nuk është gjithmonë i shijshëm, por në fakt kur bëhet fjalë për bananet, ky nuk është rasti. Sipas Brightside, ngrënia e 2 bananeve në ditë mundet që të përmirësojë seriozisht shëndetin tuaj. Bananet ulin presionin e lartë të gjakut sepse përmbajnë rreth 420 mg kalium. Bananet janë të pastura me fibra, gjë që ju largon dëshirën pas konsumimit të tyre për të ngrënë më tej. Bananet gjithashtu sipas ekspertëve përmbajnë një lloj nisështeje e cila zvogëlon oreksin dhe ju ndalon të shtoni në peshë, ulë nivelin e sheqerit në gjak dhe rrit ndjeshmërinë në trupin tuaj ndaj insulinës. Në qoftë se qelizat tuaja nuk janë të ndjeshme ndaj insulinës, ato nuk mund të thithin glukozë dhe pankreasi fillon ta prodhojë atë në sasi të mëdha. Ndërkohë, nëse trupi juaj grumbullon yndyrë, kjo varet nga insulina e pranishme. Anemia shkakton zbehje, lodhje dhe njëkohësisht marrje fryme. Kjo vjen si rezultat i një reduktimi të qelizave të kuqe të gjakut dhe një niveli të ulët të hemoglobinës në gjak. Bananet gjithashtu përmbajnë edhe shumë hekur i cili stimulon prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Bananet gjithashtu përmbajnë edhe vitaminën B6 e cila rregullon nivelet e glukozës në gjak, duke ndihmuar kështu edhe njerëzit të cilët janë të prekur nga anemia. Sigurisht bananet treten lehtë, ndërkohë amidoni rezistent që gjendet në banane nuk tretet dhe përfundon në zorrën tuaj të trash, ku shërben si një medium ushqyes efektiv për bakteret tuaja më të shëndetshme. Bananet mund edhe të hahen kur një person vuan nga gastriti dhe urthi. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos të zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!